Tani dë gjoni? Po, dë gjoj, pyetje. Po thosha që kur të diskutojmë, nëse nuk kuptoni pyetjen, ma bëri të qartë dhe do të sqaroj nëse nuk e kuptoni. Nëse mund të ndodhë që të ndërpresim njëri tjetrin me që dy flasim anglisht, më thoni të ndërpres, sepse nuk dua t'ja u lë përgjysëm, pra të thoni. So we heard some Dëgjuam gjatë përmbledhjes që bëri prokurori i ZPS-s se në 9 prill jeni këtu në QK. Edhe besoj që s'keni pasur përvojë ushtarake duke qenë 21 vjeç, apo jo? Po, isha 21 vjeç, pyetje. Edhe përpara se të këtë do QK, kishit qenë në Shqipëri për të marrë armë, kështu? The same time. Në kohë, në atë kohë. Atëre kam shkuar. Pyetje, keni shkuar dhe përpara në Shqipëri, përpara se të kyçeshit në UÇK, madje keni këmëngulur të shkonit në front. Për je po, nuk kishit përvoj për të shtënë marë. Për je, kur shkuam në Shqipëri për e parë, bëm një trajnim. Pyetje, pasi ju kyçet në UÇK? Dhe po ju pyes, kjo ka të bëjë me deklaratën që keni dhënë të PNJ-s, për strukturën në zonën e Dukagjinit, kur ishit aty edhe keni thënë, dhe kjo gjendet në UI 16-2361 deri në 2399 paragraf 65. Dhe thatë, kur folë për strukturën, se nuk ishte lloj i strukturës vertikale ushtarake. Disa ushtarë i raportonin drejt për drejt a Ibrahimit, të tjerë Alusha Gushit, të tjerë Ramusha Radinej, i cili ishte komandanti përgjithshëm i zonës Dukajgjinit. Kështu ka qenë, zotri, që njerëzit u raportonin komandantëve të ndryshme përgjigje. Po. Ashtu ishte. Of course. Sigurisht kishte bashkëllojë që edhe njerëzit e përfitonin për interesat e tyre. Kjo është një gjë tjetër që do ta përmendja. Pyetje, po do vim dhe aty, po do të them nuk kishte brigada në Prishtinë. Në procedura përgjigje ajo nuk ishte. Pyetje, në shumë raste askush si i pëllë vëri askujt, kështu? Not quite, no. Jo, tamam. Nuk është askush nuk i përgjigje askujt. Por si thash, ishte një lloj ndërtese ta quajmë. Në qoftë se më bën një pyetje drejt për drejt, do t'i përgjigjem më mirë. Pyetja. Ju po thoshit se njerëzit angazhoheshin për qëllimet, nevojat personale, përdorin UÇK si një muroj. Mund ta përsërisni edhe një herë? Pyetje. Njerëzit vepronin në bazë të qëllimeve dhe nevojave të tyre personale dhe UÇK-n e përdorin si një muroj, të themi. Përgjigje po, besoj që po. Pyetje, do t'i kthehemi dhe kësaj mbas pak. Me qëra fjala që ta sqarojmë dhe këtë. Ju tha diçka për LDK-n. Babai ishte, jua ishte antari LDK-s kështu? Përgjigje. Çfarë doni të thoni me këtë? Pyetje, a ishte mbështetës si president Drugovës në atë kohë, babai? Përgjigje, në çfarë kohë? Kiho, në çdo kohë. Që nga 88-a, mund të them 99% e shqiptarëve të Kosovës, ishin mbështetës të Rugovës, ideve të tij. E dëgjonin fjalën e tij dhe ai thua se na bashkoi të gjithëve për t'u përpjekur të shlyerësh nga serbët.
për të gjetur alternativën përfundimtare. Pyetje, familja ju ishte mbështetëse rrugës? Përgjigje, po, thash, të gjithë, vetëm familja ime. Pyetje, kjo nuk ju pengoj që të shonit në UÇK, apo ja? A mund ta përsërisni? Kjo nuk ju pengoj që të kyçeshit në UÇK, përgjigje, jo. Sigurisht. Do t'ju bëjtë disa pyetje dhe më dëroni, sepse këto pyetje do t'i bëj në bazë të mënyrës se si e paraqit i provën tuaj UÇK, SBS-ja. Mënyra se si u paraqit dëshmia juaj është se ju keni dëshmuar në çështjen Limaj dhe keni thënë që ato që keni thënë atëherë janë të vërteta, jeni betuar, kështu? Përgjigje, unë thash që informacioni që dhash është i vërtetë. I gjithë. Pyetje, e kuptoj, keni arsye tuaja për këtë, po e kuptoni se tha diçka të ndryshme në çështjen e Haradinaj, apo jo? A mund të më ndihmoni të më sqaroni pse keni fjalën? Pyetje, nga sa dëgjuam nga ZPS-ja, për burgun në Jablanicë, për të cilët dëshmuat në çështjen Limaj dhe Haradinaj, ju thatë që nuk ishte burgje dhe ishte në betim në Jablanicë, dhe se ju nuk keni parë asnjë të burgosur, dhe e kam fjalën për dokumentin IT-04-04-BIS tërë, 32 deri në të 412 faqa 324 23 deri 25 dhe pastaj në të 332 deri në 26 të 419 faqa 345 deri në 712. Pra, dua që ta sqaroj. Ajo që that në betim në çështjen Limaj thatë që është i vërtet. Ato që thatë në Haradinaj, që është Haradinaj, nuk është e vërtet, kështu e kam kuptuar mirë. Përgjigje, ajo që thash sot, se dhash deklarat, dhe se është e vërtet, dhe se si e tu e si të prokuror në të rast, e shprej në anglisht dhe në shqip, ishte një problem tjetër. Por nuk e pranova se kishte një burg. Dhe këto e thash në çështjen Haradine, që nuk kishte, sepse nuk kishte burg, në fakt. Nuk kishte qëndër para burgimi për të thënë që kjo pjesë ishte për të burgosur, kjo pjesë është për ushtar, ishte për ushtar. Pyetje, ju i thatë gjykatës gjithashtu se nuk keni parë të burgosur aty. Është e vërtet, mund ta përsërisni, ju i thatë gjykatës se është në Haradinaj në betim, se nuk keni parë të burgosur. Përgjigje, sepse nuk doja të bashkunoja me gjykatën atë kohë. Pyetje, e kuptoj, kur u thatë atyre, kur nuk doni të bashkunonit me gjykatën, me prokurorin, në fakt. E kuptoj, po dua të sqarojmë. Pra, kur i that gjykatës në çështjen e Haradinaj se s'kishte burgosur, kjo nuk ishte e vërtet. Kështu? Mund ta përsërisi dhe njerë? Pyetje, ju that që nuk doni të bashkëpunonit me gjykatën në çështjen e Haradinaj. Dhe në nënbetim, i that gjykatës se nuk kam parë të burgosur aty, do me thënë Jablanicë. Kjo nuk ishte e vërtet. Kështu, përgjigje se kur përdoni fjallën burg, e ju e dini çdo me thënë burg, në Jablanis nuk ishte ky lloj burgu, pra kryesisht, po ta shikojmë tamam, nuk pash të burgosu, dy herë ishit të hapra, ta dilin jashtë. Shpresoj që ta keni kuptuar. Kur mendoni se kuptoj, ma vini në duke këtë gjë. Pyetja. Në fund në çështjen Haradinaj refuzuat të dëshmonit dhe u konsideruat dëshmitar që përbuz gjykatën. Po, një nga arsyet pse u shqetësuat me prokurorin është se nuk intervistoi një person të quajtur Afrim Orina.
Shtu, përgjigje po. Pyetje, në fakt të përnoje e intervistoj të Frimorin, përgjigje, nuk e di nëse intervistoj apo jo, po në atë kohë jo, mendoj. Pyetje, ju folët në 2023 me Zotin Morina, edhe të ka thënë atëre që është intervistuar? Pyetje, përgjigje, nuk e pyeta, Afrimorin nën për këtë. Këtë mund t'ju them, Afrin Morina u ndalua, u përbojt të këtë që nuk qëkaj, dhe bashk me Idris Ngucatin, kur u në futa nuk qëkaj në Jablanis, ata ishin aty. Dhe ata ishin keq trajtuar, rrahur kur i pash. Mund të thonë gjëra të tjera, për shembull. Fadil Gashi mund të thotë nuk e besoj këtë apo ajo, po Afri Morina u rra. Edhe Idris Gucati, të dy erdhën për të futur në UÇK si puna ime. Pyetje. Në fakt, Afri Morina i tha të për njëja se nuk e kishin rrahur. Unë e thash më përpara, nuk do të dëshmoj, sepse nuk i beson të përnejës, nuk i beson sistemi, si kurse dhe unë nuk i besoj. Pyetje, po Afri Morina i tha që nuk ishte rrahur asnjëherë. Ju thoni që së është vërtet, a i mund të thotë çfarë të doj. In refusing to testify... Pyetje, duke refuzuar të dëshmonit në çështjen Haradinaj, po ja u lehtësoj, në intervistën me numër të 7 në 2019 thatë që po të mos isha unë Ramush Haradinaj do të ishte, po të mos isha unë ai do ishte dënuar, e kishte kryer apo jo krimin. Nuk e thash këtë, nuk e thash këtë. Po. Unë jam protagonisti kryesor që e shpëtoj atë. Qëllimi ishte të mos shpalli fajtor. Pra, në qofë se ju thoni në intervjisën tuaj që ju jeni arsyeja pse Ramush Haradinaj përgjigje thash dhe po ja u tregoj më një herë tani arsyen. Arsyeja është sepse prokurorët që nga dita e parë unë dhash intervjisë se doja që të ndaloja krimet. Arsyeja ishte sepse njerëz pa fajshëm po vriteshin, shqiptar po vriteshin. Arsyeja pra thash, që e thash është se prokurorët nuk donin t'ja dinin. E u leksi për mendimin tim, askush nuk do të t'ja dinte. Ata donin vetëm që Haradinaj ta ishte kryeministë ta sillin aty, si shkan bërë dhe tani me Zotin Thaçi, mund ta kishin marrë për para, po e morën kur ishte president. Dhe kjo më thot mua se gjithçka është politike. Sepse i kishin prova dhe atere. Mund ta kishin pyetur Afri Morinën dhe të ishin përpjekur ta zbulonin të vërtetin. Dhe Alusha Gushin mund ta kishin pyetur dhe mund të ishin përpjekur të mësonin pse ndodhën këto gjëra. Po ata doni thjeshtë të paraqisin emra në gjukat. Dhe mund të thonin Jugoslavisë që bëtë krime edhe Kroatët tani dhe Shqiptarët. Prandaj nuk doja të bashkëpunoja me ta. Prandaj isha kundër tyre, sepse ata gjithmonë janë përpjekur të luanin me emra. Dhe jo me atë që ndodhi vërtet. Për shembull, në rastin e Alusha Gushit dhe Rok Berishës, me atë që ndodhi me ta dhe me mua në këtë rast, njërja i, ato që dija unë s'kishi të bëni me Ramush Haradinaj. Nga përvoja ime, nga lufta, nga UÇK-ja edhe përpara se të ishte përpara UÇK-s, është që këto
gjërat nuk lidhen ashtu siç paraqiten. Kjo ishte arsyeja pse unë nuk doja të bashkunoja me ta. Sepse e kam parë se ku po shkonin gjërat. Pyetje, si shtat, thash ju, si shtat në intervjis, njerëzit ishim rapa, me i fjarë e kapën Aradini sepse ishte komandant. Shtu? Përgjigje, po. Pyetje, bazuar në një urit tuaje, lidhën me zonën e Dukagjinit, për të cilën ju pyet i prokuroria, ju keni, nuk keni ndonjë indikacion se Aradina ishte përfshirë në ndonjë gjë. Nuk mund të them që është përfshirë apo jo, por mund të them se kur e pyeta, e kur i kërkova të më ndihmonte në çështjen që kisha unë, me Alusha Gushin dhe Rok Berishën, ai nuk më dha përgjigjen e dur. Nuk më tha që mirë se erdhe në UÇK. Pra, ideja është, mendimi im është që nëse e komandant ke përgjegjësi për ushtarët e tu. Dhe nuk mendoj se ai u tregua veproi në mënyrë e dur. Pyetje, po ai në ato ju tha, kur ne ngritë të qështje, se nuk ishte dieni për këtë, përgjigje, po, po. Do t'i kthehemi mbas pak. Kur folëm për çështjet që dolën, në rast me çështjen e Fadil Gashit, dhe të gjitha ato çështje që ishin të bënin me zonën e Dukagjinit. Po, shumica e tyre me të kishte të bënte. Dhe kur dolët televizor në 2019-ët, ju i thatë prokurorit se ishte e parë që, ere e parë që flisit për çështjen e Fadil Gashit, kështu publikisht. Përgjigje publikisht, po. Pyetje, dhe para kësaj, jeni arrestuar në demonstrata, për një armë, të një para kësaj. Përgjigje, po, u arrestova për demonstratë, dhe doja të thosha një fjalë. Sepse unë isha personi që kishte përjetuar masakrën e Dubravës dhe ata që më përfaqësonin mua dhe shokët e mi, unë nuk i më pëlqeu mënyra se si ata kanë vepruar dhe unë doja të thosha diçka, por ata nuk më dhanë rastin, më arrestuan dhe edhe tani që flasim, unë kam një urdhër aresti nga Interpoli po t'vi në Europë për një armë pa leje që nuk ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë, që të nxjerrësh urdhër aresti për një person që ka një armë. Po ata e bën rastin tim. In a sec, but that is... Pyetje, do t'i vivim dhe aty, bas pak. Por, të gjitha këto ndodhin për para se ju t'i jepni këtë intervjisë publike lidhur me Fadil Gashin. Urdhri për të vrarë Fadil Gashin dhe Dine Berishën. Kështu? Përgjigje po. That, so... Ta shohim njëri tani këtë. Një takim i rastishëm në anën e rrugës. Alusha Gushi del nga makina dhe të thotë për këtë urdhërin e vrasjes, që të vrisje Dine Berishën dhe Fadil Gashin, shu? Gjigje po. And... Pyetje, pastaj, me sa dihet, ju nuk e zbatua këtë urdhër, shtu? Gjigje po. Pyetje, lidhur me dy vetat e përfshirë, ju nuk shkuat asnjëherë për t'i thënë Fadil Gashit për këtë gjë. Kështu? Çdo në i të thoni, ju nuk shkuat në shpinë ti që t'i thoshit. Ndryshe nga rasti Rok Berishës, nuk shkuat për t'i thënë që ka marrë urdhër për t'ju vrarë. Këtë nuk e bëta, apo jo? Përgjigje nuk e bëra.
pyeti askush tjetër familjen tuaj nuk e bëri këtë gjë, kështu. Përgjigja i tham dinë e Berishës në përmjet një prej kushërinjve të mi. Të rrimë që këtu. Përgjigja ju dhe thatë se dinë Berisha ishte në rezik, po jo se kishte një, nuk i tha që kishte një urdhë për të vrarë, thjerë se ishte në rezik. What do you mean by that, kill order? Pyetje, çdo të thoni, urdhër për ta vrarë dhe rrezik, e njëjta gjë është, po ta shikosh si duhet. That you may... Pyetje, është një koment që a keni bërë ZPS-s. In proofing... Në shënimet që ka përgatitur ZPS-a, kur ju ka përgatitur për dëndëshmi, në paragrafin 29, ju s'ju kujtohet, nëse i thatë ati fqinji, se a i kishte marrë një urdër për të vrarë Dine Berishën. Por, ju thatë, i thatë fqinjit që ti thoshte Dine Berishës të kishte kujdes, se ishte në rrezik, shtu ka qenë? Okay. In that time... Përgjigje, në ato kohë, duhet keni parasysh kohën. Pasaj të bëni këto lloj pyetjesh. Se nuk ishte puna që e thjesht. Këtu në gjukat, është e thjesht, ke kohë, ju paguen e gjithë për këtë punë që bëni. Në atë kohë punët ishë ndryshe. Mjeta të ikte për një qast. Ishë në kohë shumë të rezikshme. Ato që i thash unë ishte e vërtet. A i thash që e në rezik, apo kam një urdhër? Jo, nuk i thash kam një urdhër për të vrarë. Dërgova kushëririn, i thash para rejmëroja. Dhe kjo gjë nuk ishte e leta bëje. Sepse, po të dërgosh një kë, e ti parta para rejmërosh, se rezikohet dhe me jetë. Dhe po të meret vesh si që e rasi Rok Berishës, rezikosh vete, besoj që e dini më mirë se unë këtë gjë. Pyetje, po përpiqem të sqarojmë disa... Nuk po përpiqeni të sqarojmë, në fakt po përpiqeni të ngatroni dhe më tej. Unë jam shumë i qartë për atë që them. Pyetje, në qofë se ju besoni se nuk e kam drejtë atë që them, Zoti Kapashi do t'ju japim rastin të sqaroni. Po ju e bëni qëllimisht, më bëni pyetje të drejtë për drejta dhe unë ju them të vërtetën. I jam këtu për të vërtetën, për thënë vërtetë. Pyetje, ju më të thoni se i keni thënë ZPS-s në 2004 se i a shpjeguat i të për në jësë se i kishi thënë atyre për urdhrin e vrasjes e Fadil Gashi, e ke thënë këtë gjë? Mund ta përsërisni? Po e thënë drejtë. Keni dhënë dy deklarata të PNJ-s, një në 2004, një në 2007, dhe asnjëherë nuk i ke thënë gjykatës atëherë në këto deklarata se kishit marrë urdhër për ta vrarë Fadil Gashin nga Alush Kabashi. Më fa, nga Alushi për të vrarë Fadil Gashin. Nuk e ke thënë këtë gjë kur për parë. Përgjigje, në 2007 u largova nga gjykata. Në 2004 nuk mbaj mend nëse më kanë pyetur për këtë. Por, kur dhash deklaratën time për para kësaj, thash të vërtetën. Nëse shkruar në letër, në një mënyrë apo në një tjetër, kjo është një histori tjetër. Pyetje, unë po ju them, sotri, në të dy deklaratet që keni dhënë për gjykatën, nuk ka asgjë në asnjërin prej tyre lidhur me urdhrin për të vrarë Fadil Gashi. Dakord? Pra, dhe ju keni parë ato dokumenta. Të deklaratet që keni dhënë. Okej. Okay. Pyetje, ju i patë basi i rishikuat, pra. Dhe në asë njërën për i tyri nuk ishë asë gjë për Fadil Gashin. Po varë. Të vazhdojmë. Pra nuk ka asë gjë në deklaratën e 2004, asë 2007,
për të përnëja, ku ju të përmëndi këtë urdrin e vrasis, qoftë në qëshë e lima, qoftë në haradine, kështu? Regull? Pyetje në fund të ditës, asgjë sinodis fatigashit kështu? Në regull, kjo është e vërtet, apo jo? Ja, ishtë akome gjallë. Pyetje. Dhe kemi tani situatën e Rogë Berishës ku ju shkuat, dhe e takuat dhe i tregove lidhur me urdhërin për të vrarë. Kështu? Përgjigje po. Pyetje. Dhe i të tha se kishte shkuar në shtabin e Jablanicës për të mësuar se si që punë. Kështu? Përgjigje. Do të shpjegoj, sepse kështu unë i thasht ti i the, nuk po na çon gjë kundi. Dua të shpjegoj. Kur vjen puna te Rogë Berisha, është pak sa ndryshe puna. Unë të sta. Doja ta daloja, të daloja vrasje. Problemi që kishin, ta daloja brënda. Nesh, nuk mund të vrisja një njeri me gjak fëtotësi ashtu. Rogë Berisha në atë ko ishte deputet i LDK-s dhe ishte përgjegjës nga Tahir Zema që ishte komandant i UÇK-s për zonën e Baranit apo lugu e Baranit, që si që quaj. Tahir Zema kishte një marveshje, bërë një marveshje me Ramush Haradina për bashkëpunimet, apo punonin bashkë. Ishte koha kur kishë bërë marveshje. Dhe gjërat po funksionojnë më mirë si ushtri, si UÇK, dhe unë isha i kënaqur për këtë. Kur mora urdhrin për Rogë Berishën, doja të përpiqesha të gjej një mënyrë të mundshme për të kontaktuar komandën e lartë që këto gjëra, këto krime të ndalonin. Po vrasje. Dhe të mësonim nga vini ku shjepte urdhrat. Me Rogë Berishën patëm një bisedë të gjatë. Sepse ndodhin këto gjëra, nga po vinte, kush ishte arsyeja, çfarë problemi kishte me kë? Rogë Berishën. I should to say at this point. Prokur. Mbrojtja, zotri, mjafton të themi në këtë pikë që kemi Fadil Gashin, Din Berishën dhe Rogë Berishën. Dhe asnjëri prej tyre, asgjë s'u ndodhi, asnjëri prej tyre, apo jo? Përgjigje, jo. Pyetja, dhe personi që ju dha juve këtë urdhër ishte Agushi, apo jo? Përgjigje, Pyetja, dhe pasi ju refuzuat që ta bëni këtë gjë, me sa dini ju, a Gushi nuk ja dha këtë kontratë diku tjetër, apo jo? Përgjigje, nuk e di këtë gjë. Po çtin pyetja, me ç'dini ju, a ja dha diku tjetër? Përgjigje, me ç'di un, nuk e di a ja ka dhënë urdhrin diku tjetër, apo jo? Pyetja. Dhe ju folët pak të pyetjet që ju bën nga prokuroria. Edhe për një individ tjetër që quhet Zakaria Cana, dhe që juve ju tha që Xhevdet Kelmendi ju tha që kishte urdhër edhe për vrasjen e tij, po sa ti nuk i ndodhi gjë apo jo? Përgjigje, jo. Atë ditë, si që thash, dhe shpjegova edhe më parë, ushtarët që e morën urdhrin nga Togeri, ata nuk e kryen urdhrin, nuk e ekzekutuan atë. Dhe prandaj, më pas Togeri i pyete dhe kështu më tha mua ai qartësisht. Ata u larguan nga njësiti dhe vajtën në një fshat tjetër, u përpoqën që të kontaktoni Ramushin, u përpoqën që farë dolloj përpjekje që bën, a i më tha e të tjerë. Dhe në fakt një nga banorët atje që po kalon të me makinë, dhe ishte nga fshati Barbaniqit, a i e pa Zakaria Canën makinën e vetë dhe i tha, dhe këto janë fjallet nga Zakaria Canë, dhe i tha që dhe e mori nga vëndi me makinë, nga vëndi ku ishte ndaluar dhe i mori dhe makinën.
pyetje. Po, zotri, të gjitha këto urdhra kanë ardhur nga Lush Agushi dhe askush tjetër, apo jo? Përgjigje. Kjo, për shembull, Zekria Cana nuk ishte nga Lush Agushi. Pyetje. Po, ato të tjera, të tre të tjera, të erdhën nga Lush Agushi, apo jo? Përgjigje. Pyetje. Po, lejoni të bëj këtë pyetje dhe ju keni thënë në një nga intervistat tuaja në YouTube dhe kemi folur për këtë pak edhe më përpara, që shumë kriminal që janë fshehur me emra të tjerë dhe shumë nga gjërat që ata kanë bërë, njerëzit i kanë bërë për nevojat e tyre personale, për qëllimet e tyre vetjake dhe janë përpjekur të fshihen pas UÇK-s, pas emrit të saj. Dhe ju vijoni duke thënë që krimet janë kryer jo në emër të UÇK-s, por për nevojat personale të këtyre personave dhe janë mbuluar me emrin e UÇK-s. E mbani mend ju që e keni thënë këtë gjë, zotri? Pyetje, nga ku ishte kjo? Pyetje, në një intervjist që në fakt ka dalë në YouTube, është një intervjist, besojnë ose jo që ju e keni dhënë në YouTube, në veçduket në 25 maj të vitit 2022. Përgjigje, ku? Mbrojtja, në YouTube, zotri, ishte një bisedë regjistruar në YouTube, prokuroria ndoshta, mbrojtja mund t'i japi edhe burimin, ndoshta ka dalë si burim në YouTube, zoti, kjo 106-ta, prokurori ka dalë në YouTube, po ka qenë dëshmitari, më duhet edhe burimi, zoti, kjo 106-175, vizor, viz, et, faqja 3. My understanding is that it comes from top. Zoti kjo me shkuptoj unë ka dalë nga Top Channel. Dhe këtu kemi spardhjen, si në Shqip, ashtu edhe në anglisht. At the top of the page. Dhe lartë në krye të faqes, ju thoni, shumë kriminal dhe besoj që mund t'a lezoni edhe vetë, që janë edhe sheh pas emrave tjerë, ose dhe shumë gjëra që i kanë bë njerëz, që i kanë bë për nevojat të tyre personale, ose qëllimet të tyre personale, janë mundu më u sheh edhe pas UÇK-s, dhe ju vijoni duke thënë, janë kryer krime, jo në emër të UÇK-s, janë kryer për nevoja personale të njerëzve, dhe pastaj janë mbulu në emër të UÇK-s. A e keni thënë këtë zotri? Përgjigja po. Përgjigja po, përpiqem të kuptoj të gjithë gjën që po më thoni, po nuk ka kuptim. Doja që ta shihja këtë përpara se të pranoj këto gjëra, sepse mendoj që e kam thënë në shqip, dhe disa fjalë mund të jenë edhe ndryshe, po shumica e gjërave që ju po thoni tani janë të vërteta. Ato i kanë bërë, unë besoj këtë gjë. Pyetja, pra njerëzit kanë kryer krime për arsye të veta personale, për nevoja të veta personale, siç e kanë shprehur edhe këtu, apo jo? Përgjigje. Po, këto lloj gjëra është ndodhur, gjithashtu e dim këtë gjë. Pyetja, dhe ne e dim që juve ju është dhënë urdhër nga Lush Agushi për të vrarë tre persona. Ai vetë u ka dhënë juve këtë urdhër. Ju nuk e kryet urdhrin e ti dhe këta persona vazhdojnë dhe janë gjallë edhe sot e kësaj dita. Përgjigje po, pyetje më falë, dhe kur e pyetet Aradinajn për urdhrin që u vë për vrasjen e personit, ju vë thatë që nuk e dinit këtë gjë për Rok Berishën. Përgjigje, oke, okay. pra pyetja ime për ju është që ishte Lush Agushi që po ja jep të jo këto urdhra për nevojat veta personale. Përgjigje, duhet ja bëni ati këtë pyetja. Pyetja, po në fakt pasi ju refuzua ta kryer në urdhre dhe urdhri nuk ka ardhur nga Heratina që ju thoshte që ti vrisni këta persona. Përgjigje, si thot, më falni. Pyetja, por pasi refuzuat ju, pra nuk i vrat këta persona, Fadil Gashin, Din Berishën dhe Rok Berishën, kur ju dha juve urdhër për të vrarë ata dhe ju nuk e bët këtë gjë, ju nuk morën ndonjë urdhër nga Haradina, i për shkakun që ishte komandanti i zonës, që ta kryeni këtë urdhër, apo jo? Përgjigje, jo, nuk më erdhi kjo urdhër. Mbrojtja, dhe në fakt,
për një person si Rok Berisha, a i kishtë marrëdhënia shumë mira me Ramush Aradinajn, apo jo? Përgjigje po, si që thatë ju, pyetje, atëherë, në gjithë gjithë kësaj kohë, dhe më falë, nuk ka asë një pasojë negativa nda jush që ju refuzoni të kryeni një urdhër që ju jepat? A nuk ishte e qartë për ju në këtë pikë që kjo ishte një përpjekja personale nga Alusha Gushi? Përgjigje, nuk mund të them këtë gjë. Unë mendoj që Alusha Gushi kishte arsyet e veta, lidhjet e veta që kishte ai dhe që ka edhe sot e kësaj dite, dhe në rast se më lejoni që ta shpjegoj këtë gjë, mund dëshiroj ta shpjegoj këtë gjë dhe çfarë ndjesie kam unë për këtë gjë. Si që thashe dhe më parë, nga 88-89 Rugova filloi partinë vetë politike, duke u përpjekur që gjete mënyrat e duhura për t'i bërë njerëzit bashk, për t'i bashkuar e për t'marë lirin nga Serbia, nga Jugoslavia, dhe që gjërat po përkejsoheshin në atë kone e dim se çfarë ndodhi. Ne kishim grupe, kishim njerëz që nuk ndaluan kur në një farë mënyrë dhe me armë ose të bëheshin me njëri tjetrin si guerilla do thosha dhe që të bashkoheshin me njerëz të tjerë dhe të luftonin kundër serbëve dhe për ne në atë kohë e kam fjalën për me që kam dëgjuar për atë që po përpiqej të bëte Rugova, nuk ishte koha e dur për të filluar luftë kundër Serbisë në vitet 90, në fillim viteve 90, sepse ata ishin ende të fuqishëm dhe ne nuk kishim fuqi pushtet. Dhe në 97, gjithashtu, në Shqipëri pati një farë lufte civile ndërmjet vetë politikanëve brenda për brenda Shqipërisë. Dhe ne nuk është se kishim asë mbështetje për e tyre si shtetë më vete, pra, sepse nuk ishte një shtetë i fort. Dhe nuk di si ta them, po, nuk ishte asë qeveri të fort Shqipëria. Dhe kështu që, në 98-ën, kur grupet guerillas e shqiptare dhe UÇK-ja, pasi u bë UÇK, filluan që të gjuanin kundër forcave serbe, stacioneve të policisë, Rugova doli me një deklarat. Rugova tha që mund jenë grupe të caktuara ose Serbia që po përpiqet që të bëjë diçka. 99%. Pra grupet frustruara dhe, si që thash më parë, 99% të gjithë ishin me Rugovën. Për këtë gjë, për lirin, kur doli UÇK-ja, nga gjitha i frustrim, të gjithë doni të bëhesh të kyqeshin në UÇK, sidomos e ka fjallën për të rinë, brezin e rizin mua. Dhe kjo gjë ndodhi, me njëherë UÇK-ja u bë diçka e vërtet e madhe, por edhe personat që kam përmendur në pyetje që më bëte edhe ju më parë, e përdorën këtë, shfrytëzuan këtë mundësi, brënda për brënda UÇK-s madje duke thënë që Rugova ishte tradhtar, për shumë nga lish Alusha Gushi shkonte për shumë në shpinë e dikujt, shifte fotografinë e Rugovës në atë shpi, dhe më thënë e shkatron të shpinë, përdunon të... Pra këto lloj gjërash, për mua, kjo ishte diçka e tillë si ata që donin të merrnin pushtet. Pra e përdorën UÇK-n për pushtet, për vete, për qëllimet e tyra, për synimet që ata kishin, u përpoqën. UÇK-ja ishte ushtria popullit, ishte ushtria e Kosovës, dhe për këtë u kyçën kaq shumë njerëz në të që të luftonin, që të kishte një ushtri që të bote gjërat e duhura, gjërat e drejta. Dhe shumë njerëz që e krijuan UÇK-n, nuk janë më këtu me ne. Dhe të tjerë, nëse mund të them me një fjalë, është si ata që rëmbejnë avionët, ata rëmbyen UÇK-n dhe përdorën dhe shfrytëzuan atë për arsyet që kishin ata.
pyetja mbleoni që t'ju ndaloj pak tu edhe për interes të kohës që kemi në dispozicion. Pra ideja kryesore që ju po thonë gjithë ta persona, po flasim për Alusha Gushin, Togerin, Kelmendin, Gjevde Kelmendin, të gjithë këta persona që janë në zonë operative të Dukagjinit dhe në komandën e Ramush Haradinajt, apo jo, përgjigje, po, pyetja. Dhe në përputhja me veprimet që bëhen për akmarin personale, ju keni thënë për ne që çfarë keni menduar veç që po bëni njerëzit për akmarin personale, dhe folët për shembull për ato motrat që ishin nga trpeza. Dhe ja keni thënë këto të PNJ-s, edhe në diskutimet që keni patur për shembull me një prej këtyre motrave, ajo na tha që problemet tona filluan kur vëllai i gruas së Xhaxhait i ishte kërkuar që të ndihmonte për luftën dhe kishte refuzuar, dhe pastaj kur filloi lufta ky person u bë antar i UÇK-s dhe filloi që të ngacmonte ato. A e bani mund ta keni thënë këtë gjë? Përgjigje po, atë më ka thënë ajo. Oke, atëherë përgjigje po, sepse kur ju më pyesni që a mendoni që e vetmja gjë mund të jetë kjo, se ai tha asaj do të ta shkatërroj jetën. Pyetja. Edhe njëherë, Zoti Kabashi, bëhet fjalë për një krim tjetër, i cili në përputhje me komentet tuaja nuk u krye në emër të UÇK-s, por për nevojat personale të dikujt dhe të mbuluar me emrin e UÇK-s. Përgjigje. Në rast se që prej fillimit po flasim, atëherë ky është një shembull perfekt për atë që thashëm më parë. Pyetja. Pra jemi dakord me këtë gjë? Pajtohemi? Po, në këtë rast po. Pra pyetja, një person që kryen një krim personal dhe përdor UÇK-n për të mbuluar këtë krim për arsye personale. Përgjigje, po. Pyetja, më lejoni të bëj një pyetje. Dhe në fakt nuk isha shumë i qartë për diçka që thatë që prej fillimit, në fillim kur ju keni dhënë dëshmi për vështirësitë që keni pasur me gjykatën, me prokurorët, dhe nuk jam fort i sigurt në fakt. Dhe në fakt është në faqen 19, rreshtin 5 të transkriptit të sot. Dhe ju thatë, thjesht sepse unë bashkunova me ata, kam fjalën për ashtu si çdonin ata, ata u përpoqën të më lëndonin mua, duke dërguar një letër tek imigracioni duke thënë që ai bashkunon për terrorizëm dhe po përpiqet që të vërë bomba në zyra në Bruxelles. Për çfarë kanë fjalën këtu zotri? Përgjigje, jo në Bruxelles, në Prishtinë, në Kosovë. A, pyetje. Aha, do më thënë jo Bruxelles, do të thoshtë Prishtinë proces verbalje. Përgjigje, po, Prishtinë. Pyetja, po përka e keni fjallën këtu? Kush e dërgoj letra në migracionit, duke thënë që ju po bashkëpunonit me migracionit? Përgjigje, kush e dërgoj letra në të vërtet, saktësisht nuk e di. Por, ajo që mora unë dhe në qose dikush do që ta gjej përgjigje në të marrë vesh, atërish mund të lidhe me imigracionin e Amerikë. Pyetja, më lejoni të sqaroj diçka. Dosjet e SBA-s për migracionin janë të mbyllura, kështu që mund të vejojmë që këtu. Përgjigje, po, janë dosjet të mbyllura, por qofse janë çështje në gjykat, ju mund të kërkoni dhe ato ju ndihmojnë. Pyetja, atëherë më thoni se për çfarë keni fjalën? Përgjigje, ka fjalën që në vitin 2005 u miratua kërkesa ime për azil. Dhe në 2007 prokurore, më falni që ndërpres, po do është diskutimet për statusin e imigracionit të dëshmitarit mund t'i kryejmë në seancë private. Gjyqtari, dakord, ju lutem të kalojmë në seancë private. Can I continue now? In a second. Pyetja, mund të vijoj tani? Përgjigje, zoti Kjo, për një sekondë, ju lutem, do t'ju themi kur t'jemi gati.
Jo, ne zbëjmë public session. Sekretari i seancës, ndërruar gjykatës, jemi në seancë publike. Në gjykatës keni në një pyetje, Emerson, të ndërruar gjykatës nuk kam pyetje në emër të mbrojtjes së zotit Veseli. Gjykatës i faleminderit, zotit Roberts, kur jeni gati mund të filloni. Roberts, mirëmëngjes zotit Kabashi, shpresoj të më dëgjoni mirë. Zotit Kabashi, mirëmëngjes. Pyetje, nuk mora përfimin e përgjigjes tuaj, përgjigje e thash mirëmëngjes. Pyetje, sikur se thahet gjykatësi, ne po flasim në anglisht të dy, kështu që do ju kërkoja që më dëgjoni që të përfundoja unë dhe pastaj të jemi përgjigje tuaj. Si që thahet kolegu im zoti Kehoe, në që se ka në një pyetje që nuk e kuptoni mirë, ose në që se doni që t'ja u shprehë ndryshe, pyetje, ma thoni këtë gjithë dhe bëja me kënaqësi. Dua të prezantohem fillimisht, unë quhem Gregory Roberts, unë jam mbrojtja e zotit, jam mbrojtja ose avokati i zotit Selimi, kështu që shpresojmë që të mund të përfundojmë sot, nëse jo do të vazhdojmë nesër përsëri. Do filloj pyetjet me përvojën tuaj si ushtar i UÇK-s. A është e saktë që ju thoni që jeni kyçur në UÇK në prill të 98-s? A është e saktë kjo? Përgjigje po, besoj se po në fillim. Pyetja. Ju keni qëndruar atje deri në fund të majit dhe në atë kohë jeni kyçur në njësitën e Alusha Gushi, do më thënë që është orë 98, sa është e sakt kjo? Përgjigja mund të ketë qënë kështu. Pyetje, ju lutem, bëni 3-4 sekonda pauzë nga momenti që më bëj pyetjen dhe pastaj jeni përgjigje në mënyrë të tjerë që të kapet çdo gjë që thoni për proces verbal. Faleminderit. Ku ka qënë baza juaj, kur keni qënë pjesë e njësit e Talush Agushet? Ku e kishit bazën, si njësit? Përgjigja, qëfar do në thonë me këta? Pyetje, ku e kishit shtabin njësit njësit, ku e kishit bazën? Përgjigja, në fillim fare kur kyqa në UÇK, apo kur kyqa njësit e Talush Agushet? Pyetja është, ku e kishit bazën, kur ishit pjestar i njësit e Talush Agushet? Kam përshtypjen që bëhet fjalë nga qëshori 98-ës edhe në vazhdim. Përgjigja, në Jablanicë. Por, nuk më kujtohet në qofë se am kyçur njësitin e ti në qëshor. Mund këtë qënështu. Pyetja, mendon se ka qënë më herët, apo më vonë se sa ka qënë? Përgjigja, mund këtë qënë më vonë se sa ka qënë herët. Me gjitha të, mendoj që ka qënë diku nga qërëshore. Mund këtë qënë qërëshore. Pyetje, kur thone që bazën e keni pas në Jablanicë, a do një thone që keni qëndruar aty që gjithë kohës, apo do të thotë që keni shkuar në vendet ndryshme? Përgjigje, kemi shkuar në vendet ndryshme. Kemi e qënë edhe në luftime. Me këtë njësit. Pyetje, në luftime me njësitën e kujt, përgjigje me njësitën e Alusha Gushet. Për shumë kemi qënë në një luftim në rasat e Ravecit. Kur ka ndodhur kjo? Përgjigje, me datë nuk kjo them datë, nuk më kujtohet. Por, ka ndodhur në periudhën e ofensivës së serbisë në zonën e Lapushnikut dhe kur kjo zonë kontrolloi nga ne, do të thënë kur vije nga Rahoveci në Malishev, në zonën e Malishevës, mund të ketë qenë nga fundi i Korrikut diku aty, por nuk jam shumë i sigurt. Pyetja. Por kryesisht njësiti ku bënit pjesë ju funksiononte në zonën e Dukagjinit apo jo? Përgjigje po. Pyetja. A keni kryer operacione edhe për te ju, si jashtë kësaj zone, do të përveç luftimeve ose operacioneve që përmendët deri tani? Përgjigje, po. Një herë kemi shkuar në malin e Berishës. Edhe aty kemi funksionuar si pjesë e njësisë të Alushit. E shpjegova edhe më herët sot, besoj. Pyetje, besoj që i thatë kolegut tim, zotit Kehoe, që Alusha Gushi kishte si e pror zotin Haradinaj, apo jo? Përgjigje, nuk mendoj se thash i raportonte ose jep të logari Haradinaj, nuk mendoj se thash kështu. Pyetje, që marrëdhënie kishin këta të dy? Përgjigje, nuk di shumë gjëra, nuk e di.
ishte në rregull marrëdhënia. Pyetje, çfarë roli kishte Justini Malas? Përgjigje, çfarë doni thonë me këtë? Pyetje. Pyetja, çfarë funksioni kishte njësiti i Malës, do me thënë njësiti Alush Agushit? Përgjigje, nuk e kuptoj që do me thënë në qarë li kishte. Pyetja, ishte njësit bështetës, ishte një njësit një loj tjetër, çfarë funksioni, çfarë roli kryen ky njësit? Përgjigje, mund të them, në qëse nuk gabohem, që Alusha Gushi kishte njerëzit e vetë, kishte bashkëfshatarët e vetë, njerëz që vinë nga njëjta zonë. Ndonjëherë, edhe ata vinin dhe luftonin. Më kujtohet që nga fillimi kam parë njërin për këtyre personave, që ishte pjesë një luftimi në Jablanic, ka qënë herët kërë një jam kyqurë. Dhe për shumbull, mbaj mënd që kam shkuar dhe kam quar armë në fshatin e ti, në një kohë kur fshati i tij ishte i rrethuar nga forcat e policisë serbe. Në atë kohë kam qenë në Shqipëri. Kam shkuar shumë herë në Shqipëri, kështu që nuk më kujtohet eksaktësisht, mund të ketë qenë qershor korri kur kjo ka ndodhur. Por kur ata u kthyen, sepse e dëgjon të gjithë fshati, kur u kthyen në Jablanic, pastaj unë shkova dhe u kisha në njësitin e tij. Puna jonë ishte që të ndihmonim, më shumë kishim natyrë ndihmuse në ato çfarë bënim dhe gjithë të gjëbënim. Pyetje, do të me fjalë të tjera jepnit ndihmë, ofronit ndihmë, por si bëhe kjo, bëhe në mënyrë jo formale, si e merrni vesh që njësitë të tjera kishin nevojë për ndihmën tuaj? Përgjigje, mund të jap një shembull. Kur shkuan Malishev, duke u kthyer nga rasat e Mavecit, ishim bashkë të gjithë si një pjesë autokolone, dhe ishim së bashku të gjithë, dhe pas lapushniku në tha që mund të sumoj gjithashtu edhe Kleçka, që ishte baza e UÇK-s, kështu që u dërguam atje në mënyrë që të mund të ndihmonim ushtarët e tjerë kur të sëmonin. Dhe kemi qëndruar atje base për javë të tëra. Nuk është pati në një luftim, por thjesht bëm punën, rutin, bëm kontrole për në punktet e tona. Dhe nuk e di në fakt se si e quani tamam, po kishim ato pikat tona, kishim stacionet tona, kishim punkte ku kontrollonim nëse vinte armiku apo jo, dhe aty bëm thjesht kontrolle të rutinë. Por nuk është se kemi pasur një luftim në atë kohë. Turn my microphone. Pyetja, kur ka ndjesë se fika mikrofonin. Thjesht, ju vi konfirmuat kolegu tim Kiho, që nuk ishte në një brigadë, ose në një strukturë në këtë kohë, po flasim për qershor, ko rritë të 98-ës. Përgjigje, brigadat ishin duke u formuar në atë kohë, ishin procese sipër. Nuk më kujtohet eksaktësisht se në çfarë kohë ka ndodhur kjo. Për shembull, sa i takon brigadës që u krijuan në Jablanic, e mbaj mend që po vija nga Shqipëria dhe unë u kyçëm në një brigadë, që u quajt Muzenele, besoj. Pyetje, në deklaratën e dëshmitarit të TPNJ-s 2007-s dhe mund të paraqesë sekretarin e ekran për ta parë, për proces verbal është dokumenti 00U016.
Pungesë organizime, pyetja, i keni thënë të PNJ-s që shtabi i përgjithshëm nuk ka qenë i organizuar. Diskutoni për shtabin e përgjithshëm. Për të qenë të qartë, a keni fjalën për shtabin e përgjithshëm të UÇK-s apo e keni fjalën për ndonjë shtab tjetër të përgjithshëm? Përgjigje. Shtabi i përgjithshëm i UÇK-s e mbaj mend një herë kur erdhën nga shtabi i përgjithshëm nga Drenica. Rexhef Edime ka qenë pjesë e tij. Pyetje, për të qenë i qartë, do më thënë deklaratën të e keni fjallën për shtabin për gjithëm. Kur thoni shtabin për gjithëm e keni fjallën për shtabin e për gjithëm të UÇK-s, dhe kur thoni që nuk ka mund të ta shihni edhe vetë se si kanë gatruar gjërat, si kanë bashkuar. Por gjërat pa lidhje me njëra tjetrën dhe nuk mund bëj dot asgjë lidhur me këtë. Pyetje, le të kalojmë në një temë tjetër. Tema ka të bëjë me statusin e personave që mund ose mund të mos jenë ndaluar ose arrestuar në Jablanicë në maj dhe qershor të 98. Keni dhënë dëshmi në çështjen kundër Limajt në TPNJ më herët. A ju kujtohet kjo dëshmitar? Përgjigje po. Pyetje, besoj se i that kolegut tim më herët sot se nuk kishte burgje në Jablanicë, sepse nuk kishte burg në Jablanicë. Se dyert ishin të hapura dhe askush nuk ishte ndaluar. Është saktë kjo? Përgjigje, po, e thash, nuk kishte burg. Pyetja, kur njerëzit mbaheshen aty, ata kishin mundësi që të vinin vërdalla aty tek ajo zonë ose tek vendi ku mbaheshin ndaluar apo jo? Përgjigje po. Pyetja, ku ka qenë kjo? Cili ka qenë vendi? Përgjigje, çfarë doni të thoni me këtë? Pyetje, ku mbaheshin njerëzit? Se ti thua që kishin mundësi që të lëviznin dyert ishin të hapura, për çfarë ke fjalën? Përgjigje, për vendin ku kemi qëndruar dhe ne, në të njëjtin vend kemi qëndruar dhe ne. Pyetje, cili është ky vend? A mund ta thoni? Për çfarë keni fjalën eksaktësisht? Për kë vend keni fjalën eksaktësisht? Ku keni qëndruar ju? Përgjigje, ishte si një tip shtëpie, si një punë shtëpie. Ishte thuajse në fund të fshatit, kur shkoja në drejtim të Verbaniqit. Ishte një shtëpi, nuk di si ta them ndryshe. Pyetje. Pra, siç e that, këtu qëndrohonin edhe disa ushtarë, por shirë dhe vetën tuaj, shtu? Apo jo? Përgjigje, po. Ishte një loj baze, një loj qendre ku qëndrohonin ushtarët. Pyetje, a kishte edhe civil aty? Përgjigje, unë kishte shumë. Pyetje, a është drejt të thuhet se në atë kohë civilët apo kushdo tjetër mund të hynte e të dilte prej aty? Përgjigje, jo, tamam, nuk ishte ashtu. Ndoshta nga fshati, disa nga fshatarët mund të vinin, po jo, tamam, do të thonë nëse nuk njihet e dikë, nuk mund ta bëjë atë gjë. Pyetje, në atë kohë kishte mungesa uniformash, pra nuk ishte uniformat mjaftueshme në zonën për rreth Jablanicës, se të një Jablanicës, kështu? Përgjigje? Pyetje, do të thuash po? Përgjigje, po. Po.
Në ky rasti, ushtari do kishte uniform. Ose do kishte diçka që i ngjante uniformës, edhe do kishte edhe emblemën e UÇK-s këtu. Do të t'i jepe edhe një armë. Nuk e di se fushtari keni fjalë ose nuk e di se çfarë lloj informacioni doni të dini apo të nxjerrni prej meje, ju do e vlerësojnë nëse mund të ishit më konkret. Pyetje, po. Emblema vet ose shenja dalluse nuk ishte e pranishme, do më thënë u prezentua më vonë, apo jo? Është e saktë kjo dëshmitar? Përgjigje, në ato kohën kishim emblema. Pyetje që nga fillimi, që nga prill, përgjigje po. Po, kur unë nuk hyqa, kishim emblema. Pyetje po jo të gjithë ushtarët kishin emblema, po jo. Përgjigje, jo, jo, mund të thuet kjo që jo të gjithë kishin. Pyetje, ju tha gjithashtu që kur njerëzit të arrinin, bërrinin, shkonin në bazë dhe jo për një herë ju jepet një uniform. Këtë si kur thata, po jo. Përgjigje, në qëfë se kishte uniforma, jo jepnin uniforma, qëfë se s'kishte në kjo jepnin. Pyetje, mund të isha ushtar i UÇK-s, po nuk ishte edhe mëzoshme që të kisha uniforma, po jo. Përgjigje, mund të ishte edhe kështu. Pyetje, sa vet kishte në kazermën në Jablanic? Përgjigje, ushtarë që vini nga zonat të tjera, mund të ishen 15, 20, 10, 30 varet. Gjatë këditës kishte më shumë, gjatë natës kishte më pak, nuk kishte shumë vend kur të flie, kështu që kishte më pak gjatë natës. Pyetja, besoj se keni përmendur edhe dëshmitë më hershme, që ky ishte vendi ku njerëzit kalonin para sa të shkonin në Shqipëri. Përgjigje po. Pyetje, dhe ju vetë keni shuar disa herë në Shqipëri që shkonin të mblidhin armë, kështu? Përgjigje po. Pyetje, hera e parë që keni shkuar në Shqipëri për të marrë armë, ju thashë që keni qenë thuajse 100 ushtar apo jo? Përgjigje, kemi qenë më tepër se sa 100 ushtar. Pyetje, pra kishte shumë vete që kalonin nga kjo bazë ose nga kjo shtëpinë e Jablanis në atë kohë, kështu? Përgjigje po. Po, në kazermë, ose në vëndit ku i qëndronim ne ishë vetëm në ushtarët, i trajnonim ushtarët, të bënë stërvitje dhe i qonim në vende të tjera. Ose, për shëmbull, ca që qëndronin atje dhe ca edhe kreheshin aty. Pyetje. Të kalojmë pak tek vendit ku ndodhi shtabi i zonës. A kishte një vend, do të thonë vendi i shtabit të zonës ishte në të njëjtën kazermë apo ishte diku tjetër? Përgjigje jo, nuk mund të them që ishte në të njëjtin vend të kazerma. Lahi Ibrahimaj kishte shtëpinë vet në mes të fshatit. Dhe besoj aty ka qenë shtabi, aty shkonin shokët nga luftimet, ose nga betejat e tjera. Pyetja mund të vazhdone, se të lëpreva kërkojnë ndjesë për këtë. Sa larg ishte shtëpia e Ibrahimajt nga kazerma ku ishit ju? Përgjigje, ndoshta 1 mili larg, po nuk jam shumë e sigurt. Pyetja, domethënë 1 kilometër, 1 kilometër e gjysmë, përgjigje po 1 kilometër, 1 kilometër e gjysmë, pak a shumë. Pra, njëra shtëpi ishte brënda fshatit, nërkoj që shtëpia ku qëndronim ne ishte në dalje në skajt fshatit. Pyetja, do me thëmë, dikush jo ishte në shtëpina e Lej Ibrahimit, duke dinë se që ndodhë të në kazermë, përgjë, sigurisht jo, po edhe mund të dilje dhe jo. Pyetja, po ishin dy vendet ndryshme, dy shtëpit ndryshme këto apo jo? Përgjë, po ishin dy vendet ndryshme. Gjokatësi, sa po në humbi lidhja me proces verbalin? Lidha me kompjuterat. Zotë Robert, shpresoj që nuk e kam pasur fajin për të gjykatës.
believe it's coming back on. Do you guys have better support for the system? Apologies, Your Honour, if I just bear with me while my computer restarts, just so I can follow the transcript as well. Zotë Roberts, më thonë ju lutem kur të jemi gati për të rifilluar në mënyrë të tillë që të ndjekim transkriptin, që të kemi të shaqur në ekran transkriptin. Apologies, witness. My computer's just re. Ju kërkoj lejes dëshmitar sepse sapo muri hap kompjuteri. Ndoshta do jetë mirë që filloj sepse duket sikur do pa kohë kompjuterin që të funksionojë siç duhet. But I would certainly prefer to have a. Por sigurisht do preferoja që ndërkohë që bëja pyetjet të punonte te transkriptet mund ta shikoja në ekran. Gjykatësi kemi edhe ne të njëjtin problem. We have to Grazie. Edhe kur të na paraqitet transkripti në ekran, duhet që të sigurohet person që merret me transkriptimin që jemi duke reflektuar çdo gjë, që do na duhet të bëjmë 5 deri 10 minuta pushim përpara se të vazhdojmë me një seancë tjetër. Sekretarët gjithë në këmbë.
All right. Të gjithë në këmbë. Be seated. Ulune. Madam Court Officer, you... Sekretare, mund të sili dëshmitarin. We're sorry for all the... Gjukatë si na vjen keq, ju kërkojmë ndjesë për këto vënesë. Por jeni mirë, milje lartë nesh. Vazhdojnë e zoti Robertson, keni dhe 15 minuta. Për të duhet mbaroni në 7:30. Shpresoj që deri atëherë do të përfundoj shumicën e pyetjeve, pak do të mbetet. Dhe një herë përshëndetje dëshmitar. Tani duhet të kalojmë tek urdhri për vrasjen e Fadil Gashit, për të cilën dëshmuat më herët, të dhënë nga zoti Agushi. Sa për qënë qartë, prova, dëshmia ju është se zoti Agushi u adha këtë urdhër ku doli nga vetura duke u shpërshonte në javëdhënisë. Përgjigje, po. Pyetje, edhe ju ishit në makinë? Përgjigje, po. Pyetje, ku po shkonit? Në të njëjtin drejtim apo po shkonit në Vorjak? Në drejtim të kundërt. Pyetje, ai nuk e dinte që ju do të u thonit në atë rrugë? Nuk e kishit bërë përpara me fjalë? Pyetje, jo. Pyetje, ndodhi rastësisht që pa makinën tuaj që po thonte? Përgjigje, kur kalon në atë vend duhet të ndalosh, e shpjegova më përpara. Dhe kur shikon njerëz që i njeh, i përshëndet, ndalon, i biseton, është diçka e zakonshme. Folja i më tërhoqë që me njën, nuk e di sa herë duhet ta shpjegoj. Jo, jo, në regull, ideja ishte që nuk e kishit bërë me fjalë që do takoheshit. Ndodhi rastësisht që takuat njëri tjetrin, kur ndaluat, si thatë. Përgjigje, po. Pyetje, ju i thatë ZPS-s gjatë seancës përgatitore se nuk jeni i sigurt se kur e morët këtë udhëzim nga zoti Agushi, kështu ka qenë? I said where? Përgjigje, kur e thash? Pyetje, thash që nuk ishit i sigur se kur ka ndodhur ky takim. E keni fjallën për urdhrin konkret, përgjigje. Pra, i nuk ishit i sigur kur ndodhe ky takim me zotin Agushi. Përgjigje, e mbaj mend. Ishte aty. Ai ishte aty. Nuk po e vënë në diskutim se ku ndodhe. Pyetja është që ju i thatë, ZPS-t, mbase është më mirë t'ja u lexoj nga shënimi përgatitor i saj. Mund të jetë më lehtë. Më falni. Sorry. Okay. The press prokuroria kur bëri seancën përgatitore me ju, mbajti shënim për informacionin që i dhatë. Në paragrafin 49 të këti dokumenti thuhet se W488 nuk është i sigurt me saktësi se kur e mori urdhrin për vrasjen e Fadil Gashi. Pra, kështu i thatë prokurorisë që nuk e dini se kur u dha urdhri. Përgjigje, kur ja ka thënë prokurorisë këtë? Avokati, në 9/23 në seancë përgatitore me prokurorin. Përgjigje, mund të jetë gabim ose më mbase se më mund të atë moment. Trying to shu ka ndodhur. Pyetje, thjesht dua të di se kur datën muaj ju thoni se ka ndodhur. Ju e dini muaj? Përgjigje, ky është problemi, nuk e mbaja mend me saktësi datën. Por vëndin e mbaja mund shumë mirë.
pyetje, doja të dija datën përgjigje, datën se mbaj mend, se jam i sigurt. Pyetje, përpara se sa ju dhanë urdhër për të vrarë rrogët Berishën, kështu? Përgjigje, po. Por ju nuk e morë një urdhër tillë më përpara, kështu? Përpara kujt? Pyetje, përpara këtij takimi me Zotin Agushi, kur ju dhanë urdhër për vrasjen e Zotit Gash. Përgjigje, jo, nuk isha marrë ndonjë urdhër më përpara. Për pyetje, pra ju ndalon rastësisht në rrugë, diskuton me ju dhe ju thotë, i përgjigje, jo, nuk isha rastësisht me njëfni njëri tjetëri. Pyetje, po nuk e kishit lënë me fjallë të takoheshit. Përgjigje, po, po në atë kohë, unë kisha mardhënje shumë të ngusht me ushtarët në Jablanis, me të gjithë, jo vetëm me Zotin Agushi, me Lahin, isha në mardhënje të mire me ta. Nuk është se më rastish me mori, më zgjodhi dhe më tha, unë mirja urdhra nga i dhe për gjyra tjere, për sjallin si e armëve tjere. Po, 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 këto janë urdhra të tjera, përgjigje, i kam shpjeguar për para Zotri këto gjera. Nuk e kuptoj ku do një dilin, basa do të ishte më mirë për të gjithë, ishte më konkret. Vetje, ju në thatë se nuk e dini nëse ishte atë dit apo të nesërme, po e riformuloj, ju shkuat në Goljak, me kushuririn tuaj, përgjie po, dhe thatë që nuk e dini nëse ishte atë dit, apo të nesme që përfunduat një atë bëdënis, përgjie po, nuk jam i sigur 100%, pyetje, dhe aty e patë Zotit Selimit e Zotin Agushin në gazermat e Jablanisës me shumë të tjerë, besoj kështu ka qënë, përgjie po. Pyetje, ju thatë që Zoti Selimi ju kërkoj uniformën, përgjigje, po. Pyetje, ju pyeti, e pyeti se ishte koreshtarë, se si do u zhvillu kjo biset, përgjigje. Kur shkova në kazerm, kur hyra në port, një port e vogël, dhe bizetova me kolegët, ushtarët, dhe ju përshëndeta të gjithëve, është mënyrë tradicionale të përshëndesësh njerëzit. Dhe i tha, o, oh, ku e mora atë uniform? Nuk mu ta them fjalë për fjalë se si çfarë më tha, çfarë i thash. Por i thash se mora nga Leopold. Dhe i më tha që këto u janë uniformat të tigrave të zi, që ishte formuar njësi që ishte formuar drenic. Edhe mendoj që ai po i mblidhte, sepse ishin të shpërndarë në vënde ndryshme. Ai tha, kujtoj që u kujtua që ma kishte dhënë Leopoldi, dhe më tha, e kuptoj, e kuptoj. Dhe pyeti, me kaq mori fund biseda. Pra ju i tha të Zoti Agushi, jo, përgjigje, Leopardi. Dhe kaq bërë biseda? Pyeti, dhe i nuk të njifte për para kësaj biseda. Përgjigje, me sa bani mund? Me sa di unë, në basë ka qënë, më ka njohë kur shkuam në Shqipëri për armë, se u vëtuam nga Marishev a në Jablanis me të njëjtën veturë. Nuk e di e ka qenë për para, për mrapa, nuk për mua s'ka rëndësi. Pyetje, në lidhje me akuzën, e di që Zoti Kihu e përmendi më herët, se kur e përmendët këtë urdhërin për vrasjen e Zotit Gashi për parë. Po të shohim shënimet përgatitore 2 dhe do të paraqisim në ekran që ta shikoni se çfarë është thënë.
është 1-4-1-1-4 deri në 1-1-5. 1-1-6-1-5-2. Më prisni një lutje pak sekonda sa të shfaqet në ekran. Okay, what is about it? Po çfarë është? Prisni një minutë, është një dokument këtu që po vjen në ekran. Është proces verbal e informacioni që i ka dhënë prokurorisë gjatë seancës përgatitore në datën 9 tetor, para rreth 6 javë më parë. Të kalojmë te paragrafi 54 në faqen 16-152. And you very clear. Dhe këtu e thoni shumë qartë se ju pyetën sepse si keni raportuar përpara urdhrin e Fadit Gashi. 4448 shpjegoi se e kishte informuar të PNJ-n në 2004 kur kishte dhënë deklaratën e tij të parë. E shikoni këtë të shkruar aty? Përgjigje. Tani më shfaq në ekran. Okay, what is the warrant? Për cilë është pyetja? Pyetja. E bani mund që i keni thënë prokurorisë këtë gjë gjatë seancës përgatitore? Pyetja. Përgjigje kur? Pyetja. Në 9 tetor 2023, 5-6 javë më parë, kur patë seancën përgatitore? Përgjigje. Po, folëm për këtë gjë. Pyetja dhe i thatë prokurorisë që më përpara nuk kishit raportuar. Apo ju pyet dhe ju thatë shumë qartë se ja kishit thënë të PNJ-s në 2004. Përgjigje po, i thash hetues veta të PNJ-s pyetje. Dhe këta hetues e morën deklaratën tuaj të nënshkruar në 2004? Përgjigje po. Dhe keni dhënë dy deklarata në 2004 dhe një tjetër në 2007? Dytë parat për gjyqin e Limaj, e treta për Haradinaj. Pyetje, po, pyetje dhe e keni përmëndur në një nga këto deklaratat? Ju thatë që e tu e zve që e keni përfshirë incidentin me rogë Berishën. Përgjigje, është përfshirë në deklaratën time, pyetje. Por në fakt, në asnjë nga këto deklarata nuk përmendet urdhri për Fadi Gashi. Përgjigje. Cila është pyetja? Pyetja është, nuk habiteni që i keni thënë hetuesve të PNJ-s për këtë incident, siç e thatë vetë, edhe është një akuzë serioze e rëndë. Përse nuk e vutre që kjo nuk është e ishte përfshirë në deklaratën tuaj kur e nënshkrua? Përgjigje, hetuesit e më parësha, nuk më habit asgjë më. Pra, nuk e përmendët një gjë të tillë në 2011, as në dëshminë tuaj në 2011. Nuk e përmendët as në 2019, kështu, pra publikisht, e keni përmendur në 2019, apo ka ndonjë tjetër përgjigje? Ja, u kam thënë hetuesve në 2004, por nuk është e shkruar gjikundi, nuk ka proces verbal në për këtë gjë, nga prokurori. Është bërë pyetje dhe është përgjigje, ma ka marë përgjigje. Pa i mund të sjaroj që s'ka as një proces verbal të shkruar, ju ka si me lejoni t'ja pun vendim për këtë, dhe mund të vazhdojnë pyetjen. Pra nuk ka as një dëshmi të shkruar për këtë. Po ku është, qëfar ku do një dilni? Qëfar do një të thoni, që t'ju dimoj pyetje? Po ju bëj një pyetje, nuk ka proces verbal të shkruar. Të dy flasin një kohësisht dhe nuk kuptojnë.
Ja u bëra 3 herë pyetjen dëshmitar. Nuk ka asgjë të shkruar për këtë. Prokurori, nuk është pyetje që dëshmitari mund t'i përgjigje. Tamam, nuk është pyetje. Çfarë do të mësosh më bëj pyetje? Avokati mbrojtës nuk është ua bëra 3 herë, po e bëj dhe një herë të fundi dhe do t'i japim fund për sot. Cila është pyetja thotë dëshmitari? Nuk ka dëshmi të shkruar me sa dini për urdhrin e Fadil Gashit gjatë tyre 20 viteve nga 98-a dhe 2019-ën kur e përmendët për herë të parë në televizion. Dëshmitari, në qoftë se nuk është ka ndonjë procedurë bash shkruaj, nuk ka cila është diferenca. Në qoftë se nuk ka, nuk ka, pajtohem me ju. Por që do thot kjo? Avokati mbrojtës mund t'i japim fund për sot, gjykatës së sot mbaron dëshmia juaj. Nëse do të fillojmë përsëri, do t'a vendosim për pas një minuti. Se kur do të takojmë nesër, i rutem dilni me sekretarin jashtë dhe për 2 minuta do t'ju njoftojmë se kur do të fillojmë nesër. Sekretarin mund t'a nxjerrni dëshmitarin jashtë. And we are in public session. In the science publica. We're thinking about tomorrow. Po mendojmë për nesër. Që ta përdorim kohën sa më mirë nesër, atë që kemi. Zoti Dalit, ja, mund të t'i themi të vi në orën 3 dhe të dëshmoj deri në 5 dhe në 5 e gjysëm të vi Zoti Kabashi dhe të dëshmoj deri në 7 e gjysëm, apo mund të fillojmë në orën 2 me Zotin Halidja të bëjë një pushim gjysëmore dhe të vazhdojmë nga 4 e gjysëma dhe në 6 e gjysëm me Zotin Kabashi. Keni ndonjë preferencë për 2 apo mendoni se të 2 idet nuk janë mira? Kiho, nuk është ide e mirë sepse fillomi dëshmitar ka gjitha ato informacione për të diskutuar, pastaj ka dorështi të ndryshosh, pastaj pisë të shkosh te një tjetër. Unë mendoj që të mbarojmë me këtë dëshmitar dhe të fillojmë me dëshmitarin Halitja të hetë në mëngjes. Waste quite a few hours, it looks like. Po, në duke se këshu do të mbasim disa orë. Kjo, është vështirë të kalosh ka një dëshmitar këtë tjetëri. Nuk është punë lehtë. Ju ka si e kuptojnë, nuk është situatë e përsosur, po duat të përdorin kohën që keni. Zot, e kuptojnë që ndërëmi duaj. Zoti Emerson, në që se do të zgjidhja midis 2 dhe 3, do të preferoja të fillonim në 3. Si ju duket ideja për të bërë të 2? Unë nuk kam pyetje për të dëshmitar, përveç se nëse del në një gjë më vonë, unë jam gati, nuk ka problem, mund të vazhdojmë me të dy dëshmitarët. Zoti Roberts? Zoti Ellis? Unë gjysëmore kam për të dëshmitar. Nga përgjigjet i kemi marrë deri tani, është pak e pa parashikueshme sa mund të vazhdojë ky person. Gjithashtu, mund të ketë dhe pyetje nga ju, trupi gjykus. Edhe në basë kësaj do të ketë pyetje, mund të ketë pyetje tjera. Pra, shqesimi që kam është që e kuptoj që ky dëshmitar duhet të përfundojë në 7 gjysmë nesër, nuk ka mundësi ta marrë përsëri te Inter. Në qoftë do të nuk do të mbaronin. Pra, në qoftë fillojmë të zotëri, në 5 e gjysëm, të vazhdojmë dhe në 7 e gjysëm, 7 e gjysëma nuk mund të këtë e kalohet. Pra po e kaluam 7 e gjysëm, do të kemi problem. What Mr. Ellis said, edhe unë të zoti Roberts, i kemi bështetur pyetje tona në pyetje që bëri prokuroria. Në qofë se juve si gjyqtar do të bëni pyetje, mund të na duhet më shumë kohë. Për momentin unë nuk kam shumë.
basta deri në 15 minuta. Por, duhet që të mendojmë gjithë natës, ju kaci, e kuptoj. Nuk duhet ju lidhë pas fjerës tuaj, por duhet që të gjejmë mënyrën për ta përdorur sa më mirë kohën. Emerson. Në basen barojmë e këtu të shpita në rëndë tre. Në qofë se ka ko të mbasor, kësaj, ku basit të mbarojmë, mund t'i kërkojmë do t'i halitja të vi. Gjukaci, nuk është më mirë dhe unë këtë pomendoja që të mbarojmë e këtë dëshpita në fillim dhe pasaj të vazhdojmë e halitja. Gjukaci, Emerson, po, nuk e di sa keni, sa ko ju duhet për të vazhduar me të. Me halitja. Besoj dhe dore gjysën, base mund të ullë pak vlerësimin, atër e këshu dhe përëm. Jeni dakord të gjithë me këtë? Atëhere, do të vazhdojmë me këtë dëshmitar. Duke fillu nga ora 3 nesër, dhe pas ti, do të vazhdojmë me halitjanë, sa mund të bëjmë në kohën që do të nëmbetet. Faleminderit për komentet bashkëpunimin tuaj. Përfundojmë këtu deri nesër në orën 3. Të gjithë në këmbë.